Unë po të them, për sa kohë të ishte vërdallë atij debatit. Mm Reagimet e tua. Po. Vjen prime. Po. Del Miri Baby G. Thot, he's my G, unë do e suportoj, më the tash, doli një të situatë. Po. Vjen zinxhiri. Mm Për ironi të fatit, zgjodhe Gretën. Po po, mos ishte për ironi të fatit, do zgjidhje Baby G-n. Prit. Duro. Hmm. Nëse nuk do kisha asnjë alternativë tjetër. Pse, okej, këtë do zgjidhje ti, u ndodh kështu, unë Gimbo, Gimbo ty. Ti, jo Gretën, ti, altera iku Greta, ti. Gretën po të them, ore. Gimbo Gretën, Greta ty, ti. Si, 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 edhe ja? Unë Gimbo, Gimbo Greta, Greta ty, ti. Këtë do doja unë. Këtë do zgjidhje ti, mo? Stenaldon. Pse besoj? Po ça të them, apo që të Se besosh? besoj pra se nuk janë lëvizjet e tua këto. O, shpirti Këto janë im. lëvizjet e tua, këto janë lëvi- përgjigjet e tua për të më Unë- unë po do mos më zgjidhja- zgjat unë. Jo. Okej, prit, iku. Për zotin, do Okej, të mirë, vetëm o, se po du të le- beson zotin o vlla. Ore, është mënyra ime si e mendoj mo. Po mirë pra, po pse Po pra, s'beson? sepse ka ndodhur shumë situata që Ma tani, thuj. ë? Ma Po pra, thuj. po, po situatat po shpjegoj. A ta shpjegoj unë tani Prit tani, situatën? prit. Ah. Ndodhi dhe Se zinxhiri. s'po m- s'po më lën mundësi me shpjegua si situatë. Mbaroi Ja. zinxhiri, filloi BBG me të njëjtin sjellje. As nuk u mërzit, as asgjë. Ndërkohë Selini për një veprim, mos zgjedhje të sfidës, të mirë menduar, pavarësisht se është lexuar si lëvizje shumë e dobët si lojtare dhe si kuti Pandore e çuar dëm, unë qofsha e gabuar, unë e kam mendu. Në rregull. Unë i them, ti vërtet je mërzit për zgjedhjen e sfidës, po do vi momenti dhe do më falenderosh. Erdhi prime, dolën nominimet, e shpëtova dhe i thash Baby G, e kupton që qëllimi im nuk ka qenë me ka qenë me të ndihmu? Bukur. Iku. Po. Do të thënë për një sfidë, mua më kërkua llogaria. Jo për një zinxhir live nga një person që i ka qëndru krah dhe i ka dalë për zot Nuk ka kërkuar dhe e ka asgjë, suportu. Edhe në një debat të ashpër që ça s'ishte thënë. Hmm. Kupton? E kuptoj. Ajo do nuk e me ka dalë. Ajo du me dalë që ajo nuk e ka bërë sepse ti i je parapri situatës. Hmm. Ka ardhur ajo aty, të ka thënë Greta këtë dhe ti e ke Po mirë, se ti din, është është aftësia jote, është puna jote. Dhe ajo ka thënë, kur ta pyesësh Baby G, do ti do të shpëtoj unë, ç'të thoshte, po unë dua. Jo, nuk e shumë, nuk i thashë shumë. Jo, edhe ja. Tash i kapin situatën. Ti e ke logjikuar kështu. Ke qenë e ulur aty, ke pa debatin. Ndërkohë, debati. Unë jam këtu. Jam këtu. Pse s'nejte këtu? Po prit pra. Prit ta U zemra përmend tani. Miri, e di unë, e di unë në justifikim tat. U përmend Miri. Prit U ma. çove ti dhe i dole avokati i popullit. Jo, një sekond, unë isha këtu, ajo ishte atje dhe hapi debat ajo atje. Bam e bum e bam e bum. Tani, kur hapi debatin, ata ju kthyn gjithë. Ti je suport i Mirit, më ty të ka fut Mirit, ti ta solli Mirit këtu, se ty po bëlin, gjitha këto gjonat. Në momentin që unë dëgjoj emrin tim, i, do 10 herë, po prit po shpirt. po. Po nuk më bën sens o mirë, se ti nëse do që ti ta ngresh atë tjetrën, kur ti e dëgjon që po debaton për ty rri robi këtu, ja urdhro. Rri dhe e dëgjon. Nuk po Po de- të leverdis pra më këtë Nuk, thuj. po një sekondë, nuk... Banorë të gjithë në living. Sa, lanë, jam me folë, bu. Tu jemi. Po jemi, po nuk e nisëm dot punën. Po po E nuk ma po mund nis, di. po normal që e mbaj mend. Po ti je prenotu sot. Artan në dhomën e Jo, ja, s'jam prenotu. Për çfarë jam Nuk prenotu? e ku ikëm ti pa se nuk e gjën. Deri Po unë ta ca kërkova gdhim. vetë ta sqarojmë të gjën. Jo, po nuk e ku Sepse ikëm. është një situatë që mos më ka bërë mu ndje mirë dhe ti akoma s'ka ardhur me thënë Oselina, je okay? Se unë ta thash në prime që unë thash Miri, kjo është Nuk jam, ma lefe. Ë? Thash nuk jam, më le tani. Po pra, më le nuk jam. Dhe unë po pres kur t'jesh. Ah, po pret ku t'jesh. Po si më të të vijë, ore minute? Ah, E po mos, e lirë. mirë, po mos thuj pra atë që ne kuptohemi shumë mirë, se ti mos më ke fare. Po jo, më jo, se unë të njoh shumë mirë dhe unë e kuptoj Edhe pse. si jam unë, unë jam kështu që mua më lë tani dhe ti duhet më lësh mua për Jo. gjithmonë. Po pse me ikëm ne? Dola Jo, jashtë. unë erdha ta Po mirë, kërkova unë mbrëm mund prapë të kisha për ikë të jashtë. njëjtën herë. Mbrëm mund të kisha ikë në shtëpi. Mirë. Ama mos mos u bë dramatik o burr. Në Hajde tashi- këtu, hajde. Hajde Ha. këtu. Kur të kam thonë unë ty para dy primesh, që pse s'erdhe, ti më the mua, ti e di se sa keq isha unë?